Detajet të reja janë zbardhur pas vrasjes makabre të rrijus shqiptar Reols Alonso Hysneli më 25 nëntor 2023 në Gjermani. Si pas medjave turke, autoritetet gjermane kanë mundur të identifikojnë vrasësit e shqiptarit fal letrës aluminit, me të cilën u mbështoll trupi i shqiptarit dhe u la në pyll pranë burimeve termale në qytetin Kaltrenkirchen, 27 km larg Hamburgut. Ekzekutimi i tmerrshëm u zbulua nga një çift që po bënin një shëtitje në zonën pyjore ku ndodhen burimet termale. Çifti, i cili ka parë një person të shtrirë në tokë me një pjesë të madhe të trupit të mbështjellë me letër alumini, ka njoftuar menjëherë policinë. Pas njoftimit në vendngjarje, janë nisur shumë efektiv. Hetuesit kanë konstatuar se 27-vjeçari shqiptar nuk kishte mjet identifikimi me vete dhe ai është vrarë me armë zjarri në kokë. Policia konstatoi se i riu është ekzekutuar me një plumb të vetëm, ishte mbështjellë me letër alumini pasi është vrarë për të mos lejuar përhapjen e gjakut dhe më pas është transportuar në zonë me automjet. Si rezultat i verifikimit të gjurmëve të gishtërinjve u zbulua se kufoma e përkiste Reols Hysnelit, një shtetas shqiptar i burgosur për trafik droge në Lübeck në vitin 2023. Në vendngjarje u gjet një fletshitje e letrës së aluminit me të cilën ishte mbështjellë shqiptari, por pavarësisht kontrollit të rreth 100 policëve, arma ende nuk u gjet. Ndërsa trupi i Hysnelit u dërgua në morgun e mjekësisë ligjore, dy ditë pas ngjarjes, shtetasi shqiptar Qerim D, 17 vjeç, i cili nuk fliste gjermanisht, shkoi në komisariatin e policisë Pinneberg me avokatin e tij dhe rrëfeu se kishte vrarë një person. 17-vjeçari Qerim D heshti për detajet e krimit dhe avokati i tij ishte i njëjtë me avokatin e Ilber Edmond dhe Ernest Domit, drejtuesit të grupit Vëllezrit Domi, i cili menaxhon një pjesë të trafikut të drogës në Gjermani. Kjo bëri që policia të thelloi hetimet. Policia konstatoi se fatura e letrës së aluminit të sekuestruar në vendngjarje i përkiste një dyqani që shiste materiale ndërtimi në Uetersen. Nga pamjet e kamerave të dyqanit u mor informacion se Ferhat K dhe Selami C kishin blerë letër alumini dhe ndaj dy turqëve u nis një hetim për vrasjen dhe trafikimin e drogës për shkak të një mosmarrveshje droge. Në bazë të informacionit që ka marrë, policia ka bastisur një shtëpi të mbyllur në rrugën Grobersand, ku kanë hyrë për herë të fundit Ferhat K dhe Selami C. Gjurmët e vrasjes janë gjetur në katin e sipërm të pallatit, u konstatua se salla ishte mbuluar me gjak dhe në dhomat të tjera u zbuluan pajisje të përdorura për kultivimin e kanabisit. Policia sekuestroi nga kjo shtëpi 120 rrojnë kanabis. Me gjithë përpjekjet, Ferhat K dhe Selami C nuk u kapën dot nga policia pasi ata u arratisën në Turqi më njëherë pas vrasjes.